Fish të Vision Plus, mi mërëma gjithve, mirë se vini në vizionin e pas ditës, në takimin ton të përdiqën, në këtë transmitim të drejt për drejt, ku në pjesë të parë do të ndalemi tek një vendim i qeverisë shqiptare për të miratuar një fond i cili do të shkoj si shtesë për pensionin e 15 personaliteteve të shquara shqiptare në fusha të ndryshme, mes të cilëve është edhe violinisti i njohur shqiptar Roland Gjoxhi. Ai do të jetë ditën e sotme në vizionin e pas ditës për të na treguar pak jo vetëm për këtë shpërblim të merituar, por mbi të gjitha për karrierën e tij gjysmë shekulli në violin, por edhe për të gjithë jetën artistike dhe akademike që ka patur në Shqipëri. Pjesa e dytë do ndalet me një çift shqiptarësh, të cilët duke se kanë tërhequr vëmendje në rrjetet sociale, mbi të gjitha sepse ka qenë një projekt i realizuar nga Albana që ka tërhequr vëmendjen duke qenë se ka vënë në pikë kryesore ato që janë zënka, takimet, momentet pikante me të dashurin e saj Denisin. Kështu që një bisedë me ta do të na tregoj pak më shumë sepse shqiptarët kanë vendosur që t'i ndjekin kaq shumë edhe në rrjetet sociale. Në pjesë të fundit unë juftoj që të qëndroni në vizionin e pasdites sepse vjen një kampione e vërtet, Iliana Beqiri, një vajzë e cila e ka nisur atletikën ndoshta si një lojë, por duket se do të kthehej ndoshta edhe në pasionin e saj më të madh, pasion i cili duket se edhe sot ka bërë që ta kthejë në profesion. Ajo ka ndjekur edhe Universitetin e Sporteve, teksa do t'na tregojë më shumë në pjesën e fundit. Ne jemi ende në magjinë e festave, ndonse fundviti ka kaluar, por fal Geraldina Spozës kemi arritur që të kemi një atmosferë të jashtëzakonshme me arredimin i cili ka qenë sigurisht original. Unë dua ta falenderoj Geraldina Spozën sepse që prej ditëve të para të dhjetorit e deri tani vjon të qëndroj në studion në Evisionin të pasdites me këtë arredimin e veçantë që na ka bërë të ndjejmë edhe më shumë festat. Faleminderit Geraldina Spoza që ndërtoni ëndra. Sigurisht që në fillim, siç e thash, do të ndalemi me një artist të jashtëzakonshëm që i ka dhënë shumë jetës artistike në Shqipëri. Do të jemi me Roland Gjoxhin, të cilin me shumë kënaqësi e mirëpres në studio, teksa ju do të ndiqni një material. Roland Gjoxhi, profesor dhe artist profesionist, prej vitesh bën tingujt e violinës të buçasin ëmbël në sallën e madhe plot spektator. Mbi 50 vite karrierë, nisur pikërisht në hollin e Universitetit të Arteve, aty ku hodhi edhe hapat e parë për të hapur rrugën drejt një karriere të suksesshme. Profesor Roland Gjoxhi ka mbaruar studimet në Universitetin e Arteve në vitin 1973, për të vazhduar kështu karrierën si drejtori liceut artistik dhe më pas pedagog në Universitetin e Arteve. Aty nga ku filloi gjithçka, por ende vazhdon të jetë aktiv, qoftë në koncerte apo dhe me sugjerime. Rrugëtimi i tij me violinën ka qenë i gjatë, me ulje dhe ngritjet e veta, por që emrin e Roland Gjoxhit e ka lartësuar në majat më të larta për një artist të kalibrit të tij. Një artist që ende dhe sot vazhdon dhe vlerësohet jo vetëm nga duartrokitjet e publikut, por edhe nga institucionet e tjera shtetërore për kontributin e tij që ka dhënë në art dhe lice. Roland Gjoxhi, mirë se vini në vizionin e pasdites, është shumë kënaqësi për ne t'ju kemi në studio. Mirë se ju gjej, është kënaqësi edhe për mua të jem këtu në televizionin e Vision Plusit, edhe posaçërisht me ju si moderatore. Faleminderit shumë. Duhet të thënë se, siç e tham, edhe në materialin që kanë përgatitur gazetaret, është lartësuar imazhi juaj fal punës që ju keni bërë ndër vite, gjysmë shekulli, e thashë në nisje të emisionit. Nga ana tjetër, a mendoni që keni marrë mjaftueshëm shpërblim, sepse duke qenë se ju kemi thirrur pikërisht për shpërblimin që u nis nga qeveria? Unë mendoj që është një privilegj që unë e mora pensionin e posaçëm. Janë shumë si unë që kanë kontribuar jashtëzakonisht shumë, i kanë dhënë shumë kontribut në fushën e artit, sporteve, ka shumë individualitete, shumë personalitete në fushët e tyre që e meritojnë, por këtë radh më takoj edhe mua që ta marr, edhe jam falënderues qeverisë, kryeministit Edi Rama, i cili me një veprim kaq njerëzore dhe kaq inteligjent mund që të bëj vlerësime të tilla, vlerësime që njerëzit në fund fundit mbas i dalin pension dhe kanë nevojë. Kishte shumë kohë që e prisni një shpërblim të tillë?
unë, në fakt, problemi është që kur mbarojnë, që dalin pension, institucioni vetë bën kërkes, jo kërkes, po të jep një sugjerim që për ta marrë pensionin e posaçëm, edhe i çon ato dokumentat. Edhe pastaj ajo afati se kur do ta marrësh, ajo pastaj është një gjë që thash dhe njëherë tjetër, kur të takon që ta marrësh, je i privilegjuar edhe e pret me kënaqësi dhe ke shumë satisfaksion. Edhe unë ndjehem me shumë kënaqësi, me shumë jam i mbushur me këtë vendim të qeverisë, por natyrisht shumë vetë tjerë kupton që e kanë marrë para me dhe ata e kanë merituar edhe shumë tjerë prapë e meritojnë që të marrin. Ka shumë emra të cilët duhet ta marrin. Po me kohë se ato janë një numër i kufizuar edhe nga kjo në vit për vit i kemi parë shokët tanë që kanë marrë këte pensionet posaçëm dhe i kemi uruar me shpresë që do vijë koha e jonë. Pra, nuk e kemi parë si një gjë që me një herë sa dolën pension që duhet ta marrë se zbanë. Ky është vetëm një nga shpërblimet e shumta që meritojnë artistë si ju. Cilat mendoni se kanë qenë ndoshta shpërblimet më të mëdha që ju vetë keni ndjerë ndër vite në lidhje me ato që keni dhënë jetës artistike, por edhe pedagogjike të Shqipërisë? Për një artist të profilizuar si artist të karierës, vlerësimi më i madh është ai i publikut. Vlerësimi edhe për cilën ti punon vazhdimisht që ta fitosh është publiku. Unë tashi që kam pensionin e posaçëm edhe ta krahasoj me durdhëkitit që kam nga publiku. Publiku ja kalon pensionit veçanë. Për arsye se ndronë ajo që themi që duart rokitjet ju kanë dhënë shpërblimin maksimum. Sepse satisfaksioni që vjen nga drejtëkitjet e publikut është i jashtëzakonshëm. Për arsye se ti për të bërë një koncert, një veprimtari solistike, siç e bëj unë, që siç janë koncertet recitale, të cilat organizohen vetëm me dy veta, edhe ti do të rrish një orë gjysmë përpara njerëzve. Këto kanë një përgjegjësi shumë të madhe, duhet punosh çdo ditë nga 4 orë, edhe duhet një kohë e gjatë ta përgatisësh. Mbas një pune kaq lodhshme ti pret dhe je në pritje të një rezultati të merituar. Dhe kur merr drejtëkitet, ai është një gjë e jashtëzakonshme. Pastaj shpërblimi i tjetër, ky që i themi i pensionit posaçëm, kjo është një gjë që vjen mbas suksesit që ti ke nga drejtëkitet dhe nga vlerësimi i publikut. Pra shumë drejtëkitet publikut bëjnë atë që njeriu në fund fare ka një shpërblim edhe situatë një instancë të një instancë edhe pse ka kaluar gjysmë shekulli të ngjitet në skenë dhe të jetë aktiv siç keni qenë dhe ju sepse koncertet janë të shumta, nuk jeni të rrequr asnjëherë nga jeta artistike. Jo. Profili im ka qenë ky, profili koncertistit solist. Pastaj un kam marr pjesë vazhdimisht në ansamble dhome, në orkestra harqesh dhe në orkestra të mëdha simfonike dhe filharmonike. Ky është aktivitet, gjithë rrezja e aktivitetit tim. Këtu duhet të themi që jeta e jone e artit zhvillohet brenda institucioneve, nuk zhvillohet, po themi, jashtë skenës, në një publik të specializuar, në një publik, nuk mund të themi elitar, por në sala koncertesh ku është një publik mjaft i ngritur edhe që e ndjek artin klasik. Por janë të shumta këto pjesëmarrjet e Shqipërisë apo pjesëmarrjet e mia nëpër këto aktivitete të mëdhaja, qoftë brenda vendit, qoftë edhe jashtë shtetit. Në Itali, në Austri, në Gjermani, gjithë Evropën, të cilët si thua e mbushin jetën e një violinisti siç kam qenë unë në shumë drejtime, jo vetëm si një solist, po edhe si pjesëmarrës në grupe më të mëdhaja. Biseda po rrjedh dhe normalisht ne cekëm disa etapa të karrierës tuaj, po unë po stepesha nëse duhet ta bëja këtë pyetje, sidomos kur kanë kaluar 50 vite nga momenti që ju keni vendosur të merrni në dorë instrumentin e violinës, po si kanë qenë fillimet për ju?
fillimet. Se besoj edhe pse kalojnë vitet, çdo kush e ka nostalgjinë dhe rikthehet në kujtimet e tij gjithmonë. Patjetër, duke biseduar një herë me një kolegun tim, i thosha që nuk kemi më të ardhme, kupton, të ardhme atë. Tha, s'ka gale, kemi shumë të kaluar, tha në vetë. Kemi krenar për të kaluar. Edhe fillimet e mia janë të thjeshta si çdo fëmijë që në moshën 7 vjeçare bën një konkurs për dëgjimin, për veshin, për këngën, për ritmin, edhe hyn në instrument i shohin edhe duart, trupin, edhe ato mësuset përcaktojnë ky do të hyj për violinë, për piano, për kështu, edhe un kam filluar qysh në moshën 7 vjeç në liceun artistik të Tiranës. Për të ndjekur këto studime rriesht që nga shkolla e fillore, që nga klasa e parë deri në 16 vjet kur përfundon i gjithë cikli i studimeve tona. Studimet për violinë, për piano dhe për violinçel janë studimet më të profilizuara dhe më afatgjata dhe më të vështira për shkak sepse këtu, duke qenë profil i ngushtë, është shumë i thelluar puna. Konkurenca është mjaft e madhe që secili të arrijë i pari në llojin e vet, secili ta shpalosi, si thua, në mënyrën më të mirë atë kapacitetin dhe potencialin e tij, potencialin e tij edhe intelektual, edhe fizik, edhe mendor, edhe shpirtëror, po kështu edhe të asaj që është puna e përditshme, puna me disiplinë, puna sistematike, e cila e përfshin një nxënës të këtyre profileve, e përfshin që nga mosha 6-7 vjeçare deri nuk ka fund. Unë tashti nuk e kam lënë asnjëherë instrumentin pa studiuar 4 orë çdo ditë. Disiplinë për shkak sepse tek neve gjithçka që do të kaloj tek duart. Tek duart ato duhen praktikuar për çdo ditë edhe duhen, si thua, perfeksionuar. Është çelësi i suksesit, mendoni, apo është më shumë lidhet patjetër, janë të pandashme dashuria që keni ndier për këtë instrument, pasioni që keni patur për e that vet është çelësi i si dhe disa punë të tjera. Në qoftë se sot zhvillohet një jetë artistike, zhvillohet në kontekstin e kohës, në lidhje të ngushtë me kërkesat e kohës. Në qoftë se unë sot ose një trup artistike do të ekzekutonte si 50 vjet më parë, si atëherë ishte papranueshme për publikun. Gjithmonë neve jemi si të rinj, unë studioj si një nxënës, si një nxënës i vogël, që ja po ato porosi, por me pjekurin e moshës, edhe me kërkesat e kohës. Po nuk erdhëm në kohë që ta bim neve artin tonë në kërkesat e kohës, atëherë asgjë s'kemi bërë. Dhe merita më e madhe e moshës tonë është kjo, për ta sjellë në kohë, për arsye sepse edukimi jonë ka qenë mjaft i hershëm, edhe gjitha i formim i hershëm, neve sido që të jetë, ka një farë ngurtësimi që e ndjen njeriu brenda edhe bën përpjekje për ta sjellë në kohë. Kjo është sfida e çdo artisti, sidomos kur është në moshë të rritur, sepse ai duhet gjithmonë të konkurrojë me të rejat që sjell arti dhe me kërkesat që ka. Duke shndruar në hapin e kohës. Dhe ju jeni gjithmonë në kontakt me studentët, kështu që e dini mirë edhe këshillat që duhet të jepni vetes për të qëndruar në këtë ritëm. Si është Roland Xhoxhi si pedagog? Si e konsideron veten? Si do ta përkufizonit? Unë kam qenë një pedagog i cili ka pas fat, për arsye se bëri pjesë në një kolektiv pedagogësh të shkëlqyer që ka pas liceu artistik. U rritëm me atë frymën e pedagogëve të vjetër, të cilët ndoshta nuk ishin në atë nivel ose më mirë themi ishin në hapat e para të formimit pedagogjik shkollat tona në atë kohë, edhe ndodheshin përpara një sfide të madhe, se çdo të ndodhin me shto shkollat artistike që do të formoheshin në Shqipëri. Por ne morëm shumë nga dashuria e tyre për profesionin, nga ajo humanizmi për kujdesja që kishin ata. Edhe duke u rritur me atë frymë, gradualisht niveli i pedagogjisë filloi të rritet, sidomos kur
mbaruan kuadrët e para me shkollë të lartë, ose edhe u kthyen shumë studentë që u kthyen nga jashtë, dhe erdhen u bën pedagog, atëherë erdhi një frym pedagogjike më e lartë. Un u përfshiva nat, isha nat brez, nat vorbul, edhe e konsideroj vetëm e fat, sepse u shkriva nat frym edhe fillova edhe un karrierën time, si thua, lundroj edhe un me atë barkën time kështu. Edhe kam pas shumë fat pastaj, sepse shkolla na ka ndihmuar shumë, për shkak se liceu artistik në atë kohë mblidhte talenta nga gjithë Shqipëria, që ishte një gjë jashtëzakonshme, jashtëzakonisht e mrekullueshme, që edhe shtetet shumë të zhvilluara sot dhe shumë të pasura nuk e bëjnë. Më lejoni të ndalem te kjo pikë, sepse në momentin që keni kaq shumë vite karrierë pedagogjike, mund bëni dhe diferencën e brezave që kanë ardhur në jetën artistike, po kryesisht në violinë. E bëni dot një diferencë të tillë se si ka qenë niveli, si është sot niveli studentëve të cilët e zgjedhin violinën, e duan artin? Duhet të thënë që brezat gjithmonë janë vinë zhvillim, janë më të, kanë shumë më tepër informacion, janë më të më zgjeruar në dijet e tyre, janë të rritur më mirë, dhe por në, po ta krahasojmë në shumë vite përpara, 20-30 vjet përpara, nga që jeta nuk kishte shumë dalje për një person, hynë të një shkollë dhe do të vazhdojnë dhe atës, nuk ishe shumë pista tjera, mundësit të tjera, edhe njerëzit, ato studentë ose nëzënës që hynin në këto profile, ishin detyruar, kupton, të bënin maksimumin e tyre. Edhe, mirë po, duke bërë maksimumin e tyre, shpesh kjo i bën diferencën me brezat e sotëm, cilët sot janë, nuk janë aqë përkushtuar se sa që ishin për para. Nuk është çështja e studentëve, se studenti është ka talentin me vete, por stafi pedagogjik, pedagogu, kur shef një të talentuar, më në vështirësi, nuk është studenti, është pedagogu, që ai është për para sfidës, do t'a bëja i artist këte, apo nuk do t'a bëja artist. Deri këtu shkonte, si thua, ishte trendi në ato kohë. Ne ishim në konkurres me njëri tjetrin, kush do t'a bëja një student më të mirë se sa një tjetër. Ishte koha kur ishte Teddy Pavarami, ishte i vogël. Liceu artistik sa po u formua kjo konvikti, edhe shumë kështu trende edhe nga vëndet të huaja ishin që violinisti bëhet sash i vogël, duhet të filloj edhe bile edhe më i vogël se sa mosha 6 vjeç. Atëherë fëmijët e muzikantëve filluan që 4 vjeç të jep një mësim fëmive të tyre. E kur edhe në që ju bën 6 vjeç, 7 vjeç, 8 vjeç që erdhe në lice artistik, ata ishin si tuash violinistat të jashtëzakonshëm. Unë i takoj pikërisht asajt periude ku ishte Erben Spahiu, Klodiana Skënderi, Renato Ripa, që ishin u bën ca emra shumë të njohur, të cilët si tuash bën atë hop shumë të madh të shkollës tonë. Edhe dhe që kanë patur një vullnet shumë të madh, duhet thënë mbi të gjitha e nga ana tjetër dhe pasionin që besoj janë kryesore. Nuk e gjeni këtë sot tek studentët? Sot nuk gjendet. Ky konvikti që ishte përpara, që mblidhte talente nga gjithë Shqipëria, nuk ekziston më. Janë shkollat e rrethëve, shkollat e çdo qyteti që janë fëmijët, po ata shkojnë pasdite në shtëpi. Edhe mirë, po në shtëpi kur është një fëmijë i një muzikanti, ai e vë për të studiuar, se tek ne baza është është studimi. Pra ti do të bësh 2 herë në javë studim, mësim 3 herë kohë ose 1 orë. Është ndonjëherë talent i lindur? Talenta. Po bëj këtë pyetje nisur edhe nga djali juaj që ka një karrierë shumë të mirë edhe jashtë vendit. Talentet e lindur janë ato talenta që nuk bëhen vetë. Talent të lindur pa pedagog nuk ka. Bile, mund të themi që talent pa pedagogu është kryesori, sepse ai ka atë potencial për ta vështruar, për ta zbuluar, për ta, si thua, për ta rritur, motivuar njëkohësisht. Ai është tek neve pedagogu nuk njihet asnjë rast në botë që një pedagog i keq ka bërë një violinist mirë, absolutisht.
gjithmonë artisti i madh ka dalë nga një artist i madh. Djali juaj është sot pjesë e Orkestrës Filarmonike të Berlinit, apo jo? Është një sukses, është një arritje, një krenari e madhe për ju. Besoni që ka të bëjë me disiplinën, me atë që ju jeni munduar ti mësoni, apo e ka patur edhe vetë atë dëshirën, pasionin, duke u rritur në një familje artistësh, edhe me maman pianiste nga ana tjetër? Mendoj që kjo është humusi i vërtet, dhe më thënë toka ose rënja e vërtet e djalit. A i në fillim, nga natyra shumë ishte inteligente dhe mirë po edhe motra studionte për violin. Pa. Ishte 3 vjet më e madhe. Edhe në shpirt tonë dëgjoj violin nga babaj, piano nga mamaja, violin nga e motra, edhe ai s'kishte rrugë tjetër. Nuk shpëtonte dot. Nuk shpëtonte dot. Ishte i përfshirë në këtë gjë. Andaj nga klasa e 5, e 6, e 7, neve pam që ai me njëherë u rrit, u bëj përgjeshëm. U bëj përgjeshëm edhe mendoj realisht për vetën e vetë, ishte një gjë që unë nuk e kisha ndier me vajzën. Kur shkoi vajza në një klasë tjetër, sikur nuk e kishte më atë dëshirën, kurse djali, ai sikur u personalizua me violinën, edhe sikur e bëri si qëllim të vetin të jetës për të, ai ishte një gjë jashtëzakonshme sepse nuk ishte nevojë ti thoje për të studiuar, merrte violinën, studionte në mëngjes, mazdite, bënte mësim rregullisht. E sot jeton jashtë, duke qenë se është pjesë e orkestrës. Ka që nga viti 2010, ai është pjesëtari i Orkestrës Filharmonike të Berlinit. Mendoni që vlerësohen më shumë artistët jashtë, sepse besoj që ju jep një panoramë pak më të qartë asaj se çfarë ndodh në Berlin. Kështu që edhe ju jeni vetëdijshëm për atë se çfarë ndodh në Gjermani apo edhe skena të tjera sepse i keni prekur vet, po edhe duke e krahasuar me artistët me atë që marrin në vendin tonë. Dashi jashtë kuptohet në pozicionin që është djali im, Orkestra Filharmonike e Berlinit është krenaria, është emblema e Gjermanisë, është një nga institucionet muzikore më të famshme të botës. Dhe kuptohet, ai është mirë vlerësuar nga ana financiare, por më shumë ai është ndihet i vlerësuar shpirtërisht që është në një formacion të tillë, si thua, është pjesëtari një kombëtare ose një skuadre shumë të zgjedhur. Ju thatë ta rikthej pak bisedën që si ndjeni jeni, domethënë si ndjeni jeni krenar apo nuk është çështja që personalisht ndjehem krenar. Është një gjë që ai atje përfaqëson jo vetëm emrin e tij, por kombin. Patjetër. Duke qenë që ai punon atje prej vitesh, edhe do të punoj akoma më shumë. Po shumë artistë tjerë, të cilët janë nëpër orkestra, ja për nëpër trupa të ndryshme, baleti apo artistë shtit të tjerë, ata nuk bëjnë gjë tjetër vetëm se emetojnë emrin e Shqipërisë, ata nuk thojnë që është filani, është Shqipëria. E kombit kur emrat të tillë akoma. Ata janë faqja më e mirë e kombit. Faqja sepse janë gjithkohon që të vegjit të rritur me disiplinë, me punë, me si thua, me kërkesa të larta ndaj vetes për të marrë maksimumin e kapacitetit dhe të potencialit të tyre, edhe si shpërblim kur ata shkojnë në një kompeticion që hyn në orkestra të mëdha, ajo për ta është një vlerësim jashtëzakonisht i madh. Por e i kalon kufit e kënaqësisë edhe të prindit edhe të vetë atit. Ajo është një kënaqësi e madhe. Po ka shumë artistë shumë, po çfarë themi? Inva Mula, ajo Ermonela Jaho, Sajmir Pirgu që janë këngëtarë. Jo, kanë jo, Enopesh, nuk është gjë e vogël, ti je emër në botë. I Shqipëri se Shqipëria 3 milion veta është. Edhe thonë kupton sa banor ka kjo Shqipëri që ka kaq shumë artista. Sidomos violinista në të gjitha orkestrat dëgjojnë një violinist nga Shqipëria. Është një gjë e jashtëzakonshme. Kjo tregon është shumë signifikative për shkak sepse fuqinë eksportuese e ka një shkollë e cila ka cilësi, e ka produktivitet, sepse në qofë se do kishte skarcitete, atyja nuk do të kishte mund. Pra shkolla jonë ka pas potencial të tillë eksportuese. Eksportuese ka qenë një gjë e jashtëzakonshme. Ka qenë një sfidë e madhe e të gjithë kolegëve tanë që morën përsipër
për të krijuar shkollën, për të krijuar pedagogjinë shqiptare të artit, të baletit, të këndimit, të instrumentave e tjera, edhe ja kemi dalë me shumë sukses. Është një vepër e hatashme e të gjithë kolegëve, e asaj të dëshirës madhe, e ndershmërisë tyre, e pasionit tyre, edhe për këtë shkak. Duke shtruar kështu rrugën edhe për brezat e rinj. Koha kaloi, mua më vjen keq në fakt që bisedën na duhet ta ndërpresim. Këtu ka gjithmonë shumë për të folur, sidomos me artistin ju. Unë uroj që të keni sa më shumë suksese. E di që jeni aktive, e di që violinën e keni pjesë të zemrës, se do të jeni gjithmonë në sken. Shpresoj edhe jashtë akoma, siç keni bërë deri tani duke ngritur po ashtu emrin e Shqipërisë. Për mua ishte shumë kënaqësi të ju kisha në vizionin e pasdites. Mesi ishte edhe imja. Edhe ju uroj edhe një vit të mbarë me shëndet edhe me suksesin në televizionit tuaj, edhe ju personalisht. Shumë faleminderit, ishte kënaqësi, ju uroj të njëjtën gjë edhe juve. Vit të mbarë. Faleminderit. Dhe do të shkojmë në këtë moment në një hapësirë publicitare, rikthehemi vetëm pas pak.